Brenda, kapitulli 4, vargjet 1 dhe 13, do shohim sot. Tema për sot është pushimi i vërtet. Ose të hysh në pushimin e Perëndis. Kisha të cilës grupi, të cilës i drejtohet autori i letrës hebrejve ishte në diaspor. Dhe ishte një grup miks njerëz, siç e kemi thënë, besimtarësh me zgjas në Rom, nuk e di me siguri, por ishte një grup hebrejsh, ishte një diaspor, nuk jetonte në Izraelin tradicional, por ishte dikun tjetër dhe ishin mbledhur në një grup atje. Ishin një grup që ishin miks besimtarësh dhe jo besimtarësh. Disa e kishin vendosur besimin e tyre në Krishtin dhe ishin shpëtuar. Disa dinin për Krishtin, por akoma nuk ishin të rilindur. E disa nuk e njishin fare Krishtin, por në oshta vinin, përse kishin mish në kish, por e përbashta e tre këtyre grupeve. Është sa ata njihnin shumë mirë shkrimet e dhjatës vjetër, sepse ishin hebrejnë. E dinin shumë mirë dhjatën e vjetër, edhe dinin shumë mirë historinë e popullit e Izraelit. Pasazhi që kemi sot, si herës tjetër u drejtohet atyre që akoma nuk e kanë besuar me gjithë zemër, nuk e kanë vendosur besimin e tyre shpëtues në Jezu Krishtin, edhe pse kanë dëgjuar për Krishtin, kanë marrë informacion intelektualisht e njohin Jezusin, por akoma nuk është janë neutral. Neutral. Këta njerëz mund të kenë dëgjuar të vërtetën bazike të Ungjillit, dhe ndoshta e kanë lënë edhe judaizmin, por akoma nuk kanë besuar Jezusin dhe s'kan marë pushimin e vërtet shpirtëror dhe s'janë shpëtuar. Si Izraelitet, sepse pjesa që i fletë pravë, autori i fletë duke kujtuar historinë e Izraelit, si Izraelitet që e lanë Egjiptin, por nga një herë donin të ktheheshin mbrapa në Egjipt. Edhe këta njerëz se kishin lanë nështë e judaizmin, ta e brendë kishin lanë nuk janë ma judaizë, se kishin lanë në kishë, dinin për Jezusin, por ishin se neutral ka herë, kishin qefë më këthuj prapë të judaizmin, kishin më këthuj prapë në Egjipt. Pra si Izraelitet dhe pse lanë Egjiptin, ata nuk i besuan kur, shumica për tyre nuk i besuar kur Zotin, vërtet, dhe vdishin në shkretirë, dhe nuk hynë në tokë në premtuar, nuk moren pushimin e Zotit. Këtyre që janë si neutral, që edhe pse mund të kenë kuptuar se feja, filozofia dhe jeta e vjetër nuk ju bën punë për shpëtimin, por gjithsesi e kanë vështirë ta vënë plotësisht besimin dhe me gjithë zemër dhe shpirtin që pushojnë në Krishtin. Këtyre i drejtohet autori në këto vargje. E të mund ketë në mesin tonë gjithashtu. Që kanë arë disa herë në kishën tonë. Edhe kisha gjithmonë është miks. Ne nuk i dim zemrën, ne nuk i shohim zemrën. Ne besojmë që shumica prej nesh janë besimtarë, por mund ketë në mesin tonë që janë besimtarë me vërtet shpëtuar me që zemrën. Disa që e njojnë Jezusin, e din për Jezusin, kanë arë disa herë, e njojnë intelektualisht, por akoma zemra e tyre nuk ka pushuar Krishtin, disa që ndoshta nuk janë besimtarë për vin, sepse është një komunitet i mirë, ka vlera të mira, kanë miq të mirë. Por ata që janë neutral. Ky pasazh flet sot. Le ta lexojmë pjesën bashkë. Prandaj kur deri sa mbetet akoma një premtim për të hyrë në prehjen e tij, le të kemi frikë se mos ndonjë nga ju të mbetet jashtë. Në fakt, neve si dhe atyre ju ishte shpallur lajmi i mirë, por fjala e predikimit nuk u dha dobi fare. Sepse nuk është e bashkuar me besimin tek ata që e dëgjuan. Sepse ne që besuam hymn në prehje siç tha ai, kështu betova në mërinë time nuk do të hyj në prehjen time, ndonse veprat e tij u mbaruan që kur u krijua bota. Sepse diku ai ka thënë kështu për 7 ditë. Dhe Perëndia u preh të 7 ditë nga të gjitha veprat e tij. Dhe aty, po aty, nuk do të hyjnë në prehjen time. Mbasi pra mbetet që disa të hyjnë, ndërsa ata që unë gjithizua me përpara nuk hyjnë për shkak të mosbesimit tyre. A i caktoi për si një ditë, sot, duke thënë, mbas kaq kohë me gojën Davidit,
sot në qovë se e dëgjoni zërin, mos u bëni zemërgur, sepse në qovë se Jezusi, Jezueu, do të kishte dhënë prehje, Perëndia nuk do të kishte folur për një ditë tjetër. Mbetet pra një pushim i shtunës për popullin e Perëndis, sepse kush ka hyrë në prehjen e tij ka bërë pushim edhe ai nga veprat e veta, ashtu siç Perëndia nga të tjerët. Le të përpiqemi pra të hyjmë në prehjen që askush të mos bjerë në atë shembull të mosbindjes, sepse fjala e Perëndis është e gjallë dhe vepruese më mprehtë se çdo shpatë me dy tehe dhe depërton deri në ndarjen e shpirtit dhe të frymës, të nyjeve dhe të palcave, dhe është në gjendje të gjykojë mendimet dhe dëshirat e zemrës, dhe nuk ka asnjë krijesë që të jetë fshehur për atij, por gjithë janë lakurish dhe të zbuluara për arsyet e atij, të cilit ne do t'i japim llogari. Të shpjegojmë pak çfarë do të thotë pushim. Për çfarë fjalë këto këtu hyn në pushimin e Perëndis. Fjala greke katapausis, që është fjala për pushim, në idenë bazike të saj do të thotë ndalësh së punuari ose nga veprimet, të ndalosh të atë që farë për bënë, ta përkthesh atë në pushimin. Por fjala që në kuptim bazik, pra do të thotë ndalo më së punë ma, pusho i duke bëjnë gjonë, thotë ndalo së farë mihu, pusho. Ta përkthesh atë në pushimin e Zotit, ose në pushimin në Zotin, do të thotë të ndalosh veprat e tua, vetë përpjekjen për të përshpëtuar, për derisa shpëtimi është siguruar nga Krishti. Pra me ndalu përpjekjen, me i pëlqyr, ose me bind Zotin, që të nashpëtoj ma atë veprave edhe të mishit tonë. Ndalo, mos të përpjek me i pëlqyr Zotit, me i hynë hadër Zotit, me të shpëtu. Ashtu duke thënë. Pushimi i përsosur, i Zotit, është pushimi në hirin e përsosur dhe falas të Zotit për ata që besojnë në Krishtin. Po ka dhe kuptimin e pushimit, ose të liris nga barret, nga shqetësimet, emocionale, mendore, do thotë me gjithë pashë, pra disa e kanë e vujnë shumë të prejtojnë vështirësi emocionale, psikologjike, të hysh në pushimin e Zotit, të kesh pushimin e Zotit, pashën e Zotit, pashë e perfekte, që na jep vetëm ai, që vjen nga të qenit i falur, kjo pashë, kjo pushim në Zotin, i vjen nga të qenit i falur, pra i lirë, nga fajë mëkatit, ose nga ndjenja e fajë, liri nga mëkati, sepse ai është i falur, dhe pa është i paguar mëkati ti nga Krishti, për ata që janë në Krishti, në besim. Pra të hysh në paqen dhe në pushimin e Zotit, do të thotë të gëzosh në mënyrë perfekte, dhe të palë kundshme, dhe të sigurt shpëtimin në Krishtin. Të mos kesh frik as dyshim, por besim të plot dhe të sigurt në shpëtimin që Zoti na jep. Siguria e gjithmonë është me ne, gjithashtu, jo vetëm që na shpëton, por vazhdon të jetë me ne për të na shenjtëruar, për të siguruar për ne. Është me ne dhe nuk e heq kurrë dorë nga ne, nga ata që janë dele ti për të cilët ai ka dhënë jetën dhe i ka shpëtuar. Kjo është pak çfarë do të thotë pushimi, të pushosh në Zotin. Se të shpëtohesh në Zotin. Të hysh në pushimin e tij. Pjesa e parë, që të shohim vargjet 1 dhe 5, është besimi për pushimin e vërtet. Pra tema sot është pushimi i vërtet në Zotin, të hysh në pushimin e Perëndis. Pjesa e parë që do të shohim, vargjet 1 dhe 5, është besimi për pushimin e vërtet. Vini re në vargu 1 fillon me fjalën prandaj. Prandaj, që i referohet asaj që pam, që kemi folur herën tjetër tek Hebrejt, pra që izraelitët, që edhe pse të gjithë panë, të gjithë ato mrekulli, Zotin zori nga Egjipti, me dorë të fuqishme, duke bërë 10 plagë me faraonin dhe me Egjiptin, po jo dëm kash, por duke i shëshruar me mrekulli, duke i dhanë mana nga qeli, ujë në shkretir, e dhjetra mrekulli, edhe pse i panë gjitha këto vepra të fuqishme,
e forcuan zemrën e tyre në mos besim, dhe nuk ishin besim në Zotin e vërtet, edhe dështuan për të hyrë në pushimin e Perëndis në tokën e premtuar dhe rënë të vdekur për 40 vjet, edhe Perëndia u betua për shkak të mos besimit dhe forcimit të zemrës tyre, u betua nuk do të hyjnë në pushimin tim. Ndaj autori thot për të rison betet, pra ndaj me qirin Izraelitet e ban këtë gafë, edhe pse e pan Zotin, e pan duke ban mrekullit, jarë zakonshme e forcuan zemrën e tyre nuk besuan. Pra ndaj mësoni për i tyre, mos u bani si ata për dërisa mbetet akoma mundësia për të hyrë në pushimin dhe në shpëtimin e Zotit. Letë mos kemi frikë nga gjërat që na rrethojnë, ose na pengojnë, thotë vargoni, por mos kemi frikë, por frikën nga jashtë, por kemi frikën që mos ngelin jashtë pushimit e Zotit. Pyetja është, ke frikë ma shumë? Ne e ma pak frikacak, por shakë gëtë jemi frikacak. Tanë pëjtje, tanë muhabetje, është ke frikë ma shumë. A ke ma shumë frikë për endin, apo ke ma shumë gjana tjera që të rëthojnë përvojat, muhabetet, familjet, së rëthana, situatat, për të mos i besuar Zotit. Ju e dini që farë thotë Jezusi, tek Mateo 10:28, që do të mos keni frikë nga ata që ju vrasin trupin, por nuk kanë autoritet mbi shpirtin tuaj, por ma shumë kini frikë për endin, thot Jezusi, që mas ju ka marë jetën, ka autoritet të qojnë edhe shpirtin tuaj në thellë. Njëriju ka ndorë me të banë vendin i gjamat malën gjatë që ka ndorë njëriju është me të vratë trupin. Shpirtin sa ka ndorë. Pra ne mos ki frikë, thot njërës të rëthanat, por ki frikë për endin që ka autoritet bi shpirtin e të shpëtu shpirtin të në. Kini frikë për ato që mos ngellet në njani për ju jashtë. Kini frikë, siguroni që mos në njëri për ju shmetet jashtë pushimit përëndis, jashtë qenit në bretrinë e përëndis. Me që ka ko, dhe mbetet premtimi, thot let besojmë në Krishtin, dhe të hymë në pushimin e ti, dhe të mos mbetemi jashtë. Ti mund t'jesh brenda në kishën tonë, ti mund t'hysh në kishën, mund t'vish në kishë. Kësë do të thot që je brenda bretrisë dhe pushimit përëndisë. Se me hynë kishë nuk bashkë i kryshterë, se të mund të hyshë edhe në stallë për zbashkë dele, mund të hyshë edhe në garajë për zbashkë makinë. Ti hynë kishë nuk do të thotë që i kryshterë. I kryshterë është ku ke hynë në mbretërinë kur njënë pëshimin e përëndisë, ku për Krishti i ka falur në katët, ke hynë në pushimin e ti. Unë t'jesh në kishë, po kjo s'do të thotë që i ke shpëtimin dhe ke marë pushimin, dhe kjo është tragjike. Duke qenë neutral, duke arë në kishë, është duke njohur Krishtin intelektualisht, duke mos e besuar me gjithë zemrën tënde, duke qëndruar neutral, duke e ditur gjithçka, edhe të mbetesh jashtë, kjo është tragjike. Sa je gjallë, dhe zemra jote mund të dëgjojë thirrjen e Zotit, është koha për të shpëtuar, për të vendosur besimin tënd në Krishtin. Ne e dim se Zoti e bën shpëtimin, edhe krejt shpëtimin e bën Perëndia, dhe është gjithçka nga ai. Por ne po flasim për sajt përket anës njerëzore, për sajt përket asaj që shohim, e duhet të bëjmë ne, ti besojmë kështu, ai na shpëton, ai e bën veprën, por po flasim për anën tonë. Ne duhet të besojmë në të. Ne duhet të besojmë në të. Pra, jo vetëm ta dëgjojmë vënëre çfarë thotë Bardhë, jo vetëm ta dëgjojmë Ungjillin, por duhet ta vendosim besimin në Krishtin dhe vetëm në të, vetëm në Krishtin për shpëtim, jo dikun tjetër. Pra të dëgjurit të ungjillit bëhet efektive, të dëgjurit bëhet efektive vetëm kur bashkohet me besimin për shpëtim. Atyre, si edhe ne, vargu 2 ju thot, ju shpall, lajmin e mirë, por ju bëri, thot, nuk ju bëri dobi fare, sepse nuk u bashkua me besimin. Vinëre, ata dëgjuan, thot, Allah ta në shkretirë, Izraelit e dëgjuan, Zotin e panë, pak e dëgjuan ma shë mirë se ne, dëgjuan nuk e folur edhe me zanë. E pa në Mojsiun si ishte qenë të ftyra kur zbriti nga mali se kishte takuar Zotin. Pa në gjithë ato mrekulli, edhe ne kemi dëgjuar për Krishtin, por nuk pati efekt tot, nuk e shpëtuan për shkak se nuk u bashkua. Ajo çfarë dëgjuan e çfarë pan me besimin e tyre në Krishtin. Pra veprat tua dhe njohuria jote bën punë. Nuk bën punë sa din ti. Nëse nuk vjen gjithçka nga besimi ose nuk mbështetet
në veprën shpëtuese të Krishtit. Ata e dinin çfarë ka të bërë, çfarë ka bërë. Dhe çfarë ka thënë Zoti, sapo ja zbriti Mojsiu ligjet, sapo ju foli Zoti, sapo pa mrekullit. Të dish më shumë për Zotin nuk është avantazh. Në fakt është përgjegjësi më e madhe. Se kur zëndra se on ditë, bash pak zënd, po kam qenë ignorant. Të dish për Zotin dhe mos a besosh Zotin nuk është avantazh, është përgjegjësi. Të dish Ungjillin, të mos a besosh nuk është avantazh, është dënim. Në fakt djalli din Ungjillin për mend. Djalli din fjalën e Zotit më mirë se ne. Por nuk e beson. Kjo nuk është avantazh për të, është por është dënim për jetën e tij. Besimi dhe mos besimi janë çështje thelbësore, vëllezër motër. Besimi dhe mos besimi janë çështje thelbësore. Pra sa i takon anës njerëzore, thot një autor, MacArthur, sa i takon anës njerëzore, besimi pa asnjë vepër tjetër shpëton. Dhe mos besimi me gjithçka tjetër mund ta kesh, nuk shpëton fare. Besimi dhe mos besimi janë çështje thelbësore, thot. Besimi pa asnjë gjë tjetër, besimi në Krishtin pa asnjë gjë tjetër të shpëton. Mos besimi në Krishtin me gjithçka tjetër që mund të kesh ti, nuk të shpëton. Ai mendoi mirë. Ata që besuan hyn në prehjen e Zotit. Dhe ata që nuk besuan, vini re 4-5 që ata nuk besuan, Zoti u betua nuk do të hyjnë. Nuk do të hyjnë. O u betua nuk do të hyjnë sepse veprat e tij janë mbaruar, vini re varkun, janë mbaruar, janë caktuar që kur u themelua bota, është vendosur në mua vet. Sa si siç ka thënë në fjalën e tij, që ajo pre në 7 ditë, krijoi gjithçka 6 ditë, e mbaroi punën në fillim, edhe pastaj 7 ditë pa çamë bau pre pushoi. Njëjtën gjë, ai thotë njëjtën vend tha, s'do të hyjnë prehën tim ata që nuk besojnë. Njëjti prendi. Njëjtën fjalë. Edhe ajo është si në shën fjalë, ai çdo fjalë që Zoti ka një sajt vlefshë. Adami dhe Eva ishin në pushimin e përsosur të Perëndisë, por ata humbën duke mkatuar dhe raca njerëzore të gjithë ne që vim përmes tyre humbi pushimin e vërtet. Paqen, jetën, Zotin. Dhe kjo histori, kjo në fakt që mrapa, që kur Adami dhe Eva mkatuan dhe humbën pushimin e Perëndisë, që atëherë është historia, gjithë shka flitet në fjalën e Zotit, është historia e Zotit. Vepra e Zotit që ta kthej njeriun në pushimin e vërtet, t'i kthej ata që besojnë për mes veprës shlyësit Krishtit, t'i kthej në jetë dhe në pushimin e vërtet. Gjithë ka histori mrapa, që është atëherë mrapa, është gjithë vepra për ndisa shtjo me i kthej ata që besojnë për mes veprës shlyësit Krishtit mi fut edhe njëherë në pushimin e vërtet. Kishte pjesa parë, besimi për shpëtimin e vërtet. Duhet të besojnë në Krishtin, me gjithë zemër për të marrë pushimin e vërtet. Jo vetëm besimi për pushimin, por koha. Koha për pushimin e vërtet, vargu 6:10. Pra në vargu 6, me që e dim, si që është dekretuar nga Perëndia, që disa do të hyjnë në prehjen e Zotit dhe disa, ose shumë, nuk do të hyjnë, me që nuk i besojnë Zotit. Edhe pse dëgjuan, dhe nuk ja kjo nuk është një gjë e re. Sepse thot mbasi mbetet, pra, mbasi duhet vetë Zoti e ka thënë këtë shumë do të shkojnë në rrugën e gjerë, në humbje, edhe pak do të hynë në derë të ngushtë, në rrugën e ngushtë dhe në jetë. Mani më kur thot Jezusi këtë. Shumë do të shkojnë rrugës gjan, e do të humbasin, por pak rrugës ngushtë do të shpëtojnë, derës ngushtë do të shpëtojnë. Prandaj ai caktoi, vargu 7 ai caktoi përsëri një ditë, një kohë, dha një mundësi për ata që do të vinë në besim, siç tha përmes Davidit, sot nëse e dëgjoni zërin, nëse po ngjan zërin e Zotit sot. Mos e forconi zemrën. Mos qëndroni në mëkat. Mos qëndroni neutral. Dorëzoni Krishtin për shpëtim. Mëshira e Zotit dhe dekretet e tij, dekreti i tij sovran është që t'i jap mundësi në Krishtin. Për ata që e ka thirrë dhe e dëgjojnë zërin e tij,
Ne mund të shpëtohemi vetëm në Krishtin. Sepse Zoti planifikoi që para se të themelohej bota, që shpëtohen në të ata që ai ka thirrur në besim dhe i përgjigjen me besim veprës së tij shlyse. Ai ka caktuar që para se të themelohej bota, që ata të shpëtohen vetëm përmes veprës Krishti shlyse, ata që ai ka thirrur dhe besojnë me të. Për çdo njerëz që dëgjon thirrjen e tij sot, pra në këtë kohë, koha e shpëtimit, koha e pushimit, para se të vdes, është koha që të besosh, dhe të hyjë në shpëtimin në prehin e Zotit. Pra s'ka kohë, sepse kjo jetë është besuar, të është dhënë ty si një dhuratë, për të vendosur besimin në Krishtin. Ju dini historinë që e thashë edhe herën tjetër, matë rabinin, Eliezer, nga Talmudi, që dha mësimin, tha, pendonjë, tha, një ditë para se të vdisni. E ata mëzatë të ti u qurë, o, qa kemë mësim, tha, du të pendonjë pësit, pëse një ditë para se të vdesim, tha, a dim kur do të vdesim, a dim, jo, tha, po me që nuk e dim kur do të vdesim, ma mirë sa të tërë. Me që nuk e dim, on të ishë, i ditë para ke kobol, po me që nuk e dim kur është, dita, hunja tërë ma mirë sa të, se nesë mund tjetë e fundit. Dhe natyra pushimit vërtet, vargjitet e 9, 10, jepet vetëm në Krishtin. As Mojsiu, as Jozueu, ne dim që, letra e brende, shfarë, tema kryesore, Jezusi është më i madh se gjithçka, se gjithkush, më i madh se angjëj, më i madh se Mojsiu, më i madh se Jozueu, më i madh se kryeprifti, më i madh se gjithçka. Jo Jozueu, jo Mojsiu, na jep pushimin e vërtet, po Krishti. Dhe vetëm në të kemi pushimin e vërtet shpirtëror. Dhe e marrën ata që besojnë në të. Dhe për ata që kanë marrë pushim, mbetet një ditë pushimi për popullin e Zotit, për të ndalur për ne, dhe ne duhet të pushojmë të ndalim një herë të themi të shikojmë çfarë ka pasur Zoti për ne. Nalu më mendoja një herë, nalu më mendoja çfarë ka pasur Krishti për ty. Sa i ka pushtuar ti, po pse Perëndia dha Krishtin, po pse gjithë kjo punë? Po kush je ti morë herë mbrapa? Vargu 10, sepse ai që merr këtë pushim hyn në prehin e Zotit. Ka bërë pushim nga përpjekjet e veta dhe veprat e veta për t'u shpëtuar. Ashtu si Zoti i bëri pushim nga tijat kur krijoi gjithçka. Dhe ne pushojmë që Krishti e ka mbaruar punën e shpëtimit tonë, ne pushojmë se kemi nevojë të bëjmë vepra për t'u shpëtuar se e ka bërë Krishti veprën e shpëtimit për ne. Por kjo ka të bëjë gjithashtu me të ardhmen, pushimin e ardhshëm, kur gjithë ata që janë në Krishtin do të pushojnë se vepruari realisht dhe do të hyjnë në pushimin e tij. Është figurë për pushimin e ardhshëm në Krishtin. Krishti na jep paqe shpirtërore tani dhe pushimin e ardhshëm të për gjithë ata që besojnë në Krishtin. Besimi për pushimin e përjetshëm, koha për pushimin e vërtetë. Dhe tani thirrje, urgjenca për pushimin e vërtetë. Thirrje urgjente për pushimin e vërtetë. Vargjet 11 dhe 13. Nevoja për të hyrë në këtë pushim është urgjente. Duhet të jesh i qëllimshëm që të dish dhe të hysh në këtë prehje. Pyetja që kam është, a je i sigurt nëse vdes sot ose nesër? Do në Zotë i bëjmë 100 vjeqat gjithë, në? Së po juroj t'i kuj, por, që ose vdesim sot, ose nesër, që do shkosh në prezencën e Perëndis, do t'hysh në pushimin e ti të përjetëshëm. Që ose nuk je i sigur për këtë, nuk mund është me përgjigjë po vetës, pa pyte vetën edhe përgjigjë vetës, që ose nuk i përgjigjë me po vetës, atër ke një nevojë urgjente për të pënduar dhe për të besuar Jezu Krishtin. Ke nevojë urgjente për të pënduar dhe për të besuar Krishtin. Mos rrinë neutral. Këta neutralet janë vështirë. Në fakt, tek zbulesa i shruan Jezusi një kishët, thot, nuk i asi ngrot, asi ftoft, thot, për nga që i vahë këtë kam e të vjell. Shiko, ne pim qaj në zetë knashtam, pim uj më akull knashtam, kur da me vjetë, thot, pim uj në vakët. Uj vakët është asi ngrot, asi neutral, është palidhe. Në keni freset, në keni kunder Zotit, e kunder Zotit e ke da me ndë me shku në ferë, fakt. Bravo, dhe mu ka përsoj, të bënë sot e halal,
Shkon në ferro, po shkon një krenar, i baba, do më shkon në ferro Osmanin. Do mirë shumë mirë. Edhe njëri është i përulur, pendohet e thotë më shkon për ajs, i besohet kimshit. Po këta neutralet. Sa ndërtohet në pozicion se marrin vesh as vetë, se marrin vesh as ne, shkojnë të shfjasin, do të thonë shkojnë kështu si sinjal në ferro. Këta neutralet ta janë kanë problem. Mos rrinë neutral. Deli kundër, mos fajin kish, tu nuk e besoj Zotin, nuk ka problem, mos e vaj trunin. Ska problem. Del kundër. Ose pendoj dhe besoj Krishtit, dorëzoj o ti, vinë gjëj. Mos rrinë neutral. Mos ndjek shembull në Izraelit, që ranë në mos bindje, për 20 vjetë e vdishe nuk hynë në tokën e premtuar, në prehje. Të përpiqemi, ja fjala se thotë të përpiqemi aty, nuk do të thotë të hyjmë me zër. Përpjekemi një herë Zotin me zër ta bën vepra ose të hyjmë me anë veprat tona, përpjekjeve tona, nuk e ka kuptimin aty kur thotë përpiqu. Të hyjmë. Po të hyjmë do të thotë të keni mërakun. Përpjekje të kesh zellën, të kesh mërakun, ta pyesësh vetë ti jesh i mërakosur për vetësh, por ta dimë, a jemi shpëtuar apo jemi shpëtuar? Ku do shkojmë më nesër? Përpjekum me kuptu veten, ashtu që thamë. Përpjekum me kuptu ku jemi. I ngrota i ftohta apo i vakët. Kjo është shenjë punje Zotit. Nëse ti je i mirakosur, pak ka shenjë mirë. Nëse je i mirakosur, ka shenjë mirë se pak ne duke punuar Zotin ty. Është shenjë punës Perëndis në zemrën tënde. Ti je i kujdesshëm për fjala këtu do të thotë ti je i kujdesshëm. Sigurohesh, ta studiosh veten, ta ushtrosh besimin tënd, ta sprovosh veten tënde, a je i shpëtuar apo jo? A ka shpëtuar Krishti apo jo? Kjo është fjala. Të përpiqesh. Jo të njësh me zërt, as me forcën tanë, as me veprat tua, se nuk mund të bësh. Pse? Sepse fjala vjen re vajzë 12-13. Pse duhet të sigurohesh? Pse duhet me urgjencë të dish ku je? Sepse fjala e Zotit është e gjallë. Fjala e Zotit, kjo që po predikojmë ne, vëllezër Moda, bela ty nuk pëlqen. Ska për bela të pëlqen shumë, prapë ska problem. Po e vdekur nuk është, kot nuk është, neutrale nuk është, është gjallë, është pasqyrë. Në së ka ardhur të ty, në së ka ardhur fjala e Zotit të ty, dhe i ke besuar asaj, i ke besuar Krishtin, ajo je frytë, ajo duket, ajo vepron, nuk mund të rrinë kot. Nuk është një fjala e vdekur. Nëse ti je në besim fjala e Zotit vepron, është gjallë për ty. Në fakt është një provë, në fakt dashmë i ditë, dashmë i provu vetin, në fakt është. Ku je, është edhe si qëfar qëndrimit, ose qëfar si reagon dhe fjallën e Zotit. Pra ta që janë krishterë, kur shkojnë e lezojnë fjallën e Zotit, dhe është sigur është shumë për ta, knaqen, ju del, ju qohet ato, dalë, qohen ato vargjët, klasën të rrisht, flet, e të vret, e ta shkërët, Që se i lezën këtu si Gazeta Paloma, ky shkoj këtu, ky fiju ma ta, mirë një informacion, një telegar, kjo të thotë si Satur Has të konë, nuk ka të ne shkonë, sa të kërvi shkonë, s'ka, se të shpirti shajt bashkunan me fjallën e ti, shpirti Zotit, me fjallën e Zotit, shpirti Zotit në zemën ta, me fjallën e Zotit që i vjenë kërë i lezën, bajnë masë dhe saldën, që ose nuk saldën kërkun, i lezën fjallën nuk saldën kërkun, ka mundësi që shpër nërë është i lezu palomen. Ka mundësi e të zakonës plorit. Si fjallë e Zotit është me prusë, është i gjallë. Si kur ka gilin, si kur ka durë, si kur ka gjusë, si kur fletë, si kur reagonë, edhe e thotë. Nuk është ngurtë, nuk është vetëm informacion historikë. Ka ka nëllë, që se kanë allë libra historikë, nësë kanë nëvoj me lezu Biblën me kuptu që kanë nëllë në Egjiptë. Mundë lezu që libra të Egjiptit. Po, nuk është ashtu, mërë. Dhe Zotit duke vepruar, duke në mërgullit e përëndisa, Zotit i gjallat e që hynë, dhe banë, këtëne. Nuk është të dëmë histori, e këtë një burit vjetër, edhe në... Ajo fletë, ajo vepruse, ajo mësën, ajo të ndryshën, apo të ndryshën, pyte me ma, apo të ndryshën, kërë e të nëzbija, apo të ndryshën me i sënë. A ke ndryshën e gjanë? A ragon shpirë tjetë në i fjales përëndis. Sepse thot ajo depërton thellë në zemër dhe vepron si një thikë, si një shpatë shkurtër, si ato Ato, jo të shpatët, po të janë të thika, kështë si... Ajo të përton dhe ekspozon zemrën njëriut, edhe jo besimtarit. Mund të kjenë që ose është për besimtarit, kjo si reagon ti për me brojë. Por ka anë i tjetë për besimtarit, për besimtarit, si është që e razotit. Kur një gjohet, kur predikot edhe një gjojnë, jo besimtarit.
Ta tregojnë që është. Aja është si një thikë që i depërtan, ti heqë ato lullet që i ke vënë, ti mos mu dukë, ato hipokrizina që e një një ti skrasit dhe të qetë, zbërthanë. Thot aja është daluse, është kritikuse, është mjetë dalues, është gjykues, për i pësim të arë si kur delë pasyur. Shko ti, kur delë pasyur vetën, so, talë me nëjë që janë bukur, kur ta kojnë shumë, kur dojnë pasyur, talë në shajnë vetën, a shani vetën, a, ba, e kam i dhëmë, e gjenë një shumë, një gjenë. Shtë një pasyur. Ajo të regonë kush jemi me të vërtetë. Ajo të regonë fjale a Zotit për i besimtarë, të regonë i herë ratë parë kush është Zotit. Ajo të regonë që Zotit për endia jonë është i shenjë, është i drejtë, ati së mund është mi vanë lakë, asë bishtë. Edhe të regonë sa i mirë je ti. E sa të mershma është kur dalë është ti për balë është për endia jonë është shenjë, që ti jemë katarë. Shtë të mershme kjo në që se nuk e krishtin si muroj dhe si shpërimtarë. Të regonë kush është për endia, të regonë kush je ti. Të regonë me të vërtetë kush është shpirti jotë. Ajo i gjykon thotë, shikoni, i gjykon motivet dhe mendimet dhe dëshirat e zemrës, si ndanë edhe motivet, jo vetëm duken. Duken e shojmë ana, si jo Andrea mirë, si Andrea keq. Po nuk e dim pse sillet mirë. Nuk e dim pse sillet keq. Motivet nuk e kuptojmë. Fjala e Zotit i zbulon, i zbërthen edhe mendimet dhe dëshirat e zemrës, edhe pse i pan, edhe pse i pan, pse vjen kishë, pse kënon, pse këtë din. Këtë zbulon. Vetëm Zoti e din pse jemi këtu ku jemi. Vetëm Zoti e din pse jemi në kishë sot, vetëm Zoti e din pse po dëgjojmë këtë predikim. Kjo fjala thot aty gjykoj, i gjykon zemrën tonë. Do thot, është fjala në greke kritikos, ka vjen fjala kritik. Fjala e Zotit është kritike, kritik kritikon, kritik kritik çfarë thon? Fjala kritik do tregon është vandallimi, vandallimi mes vërtetës dhe të rënës. Zemrës është zemra e vërtetë apo zemra e rënës? Aja ndonë, si dhemi ne ndonë shopping nga shëqeri. Ashtë si ajtë puna kritik artë, ati pra të rëtë një festival, edhe marë një uri, një 10 kritik artit. Që zonë kritik artit, ashtë aji muzikant, ashtë i mirë, Gjena është muzikante, Gjena i bilë në kitarë, se a fusë, dëmira dëja fusë, a, thot Gjena, i banë i vredveshën, a, i, e nga trojë, jusë me rëveshën, jo. Asni, Gjena si banë pip i vredveshën, së ashtë muzikante, ashtë kritik artit. Edhe kur shkon koncert e vejnë njëri, kritikun e artit, e dalon aja kush është klasikë, kush është muzikë, bukur, kush është talava. Ja shkaj, e dalon sa është kritikë, për nëjna duke gjithë të bërë, në sejë, për në të smakë kush është muzikë. O kritiku i artit e bandalimin muzikë e vërtet, muzikë stënoj, e ke pati kur ato njëri që nga pa në shkë, pak lartë kështë nuk të qëtëtoj, e ta mund duke shumë si gjo pa huj, jo këtu jo stënoj, e hynë pak herët, e hynë dore pak bon. Fjala e Zotit është kritik. Kritik shpirtëror, e kritikon kritik shpirtëror që të nxjerr ty ku je poshtë ku je lart të zbërthen kë. Këtë. Shpata e fjalës së Zotit nuk do të bëj gabime. Në gjykim, nuk është një jashtë, ne kur të se marrën e shumë nëna ime, se kështë e mund e të marrën e të e mund e një, edhe mund të gjykoj gabim. Në sa herë japim një gjykim, ne, ose japim një mendim për një vlla, për një motër, mund të jetë shumë mirë, mund të jetë shumë afër, asnjëherë nuk është përsosur. Se nuk e dim çet, mund të jetë 70%, 80%, 90%, 100%, asnjëherë, se nuk i njohim. As thosi, fjala e Zotit nuk ban asnjëherë. Ajo ekspozon zemrën e vërtet njeriu. Dhe ka vargu 13 dhe mbyllëm në kish. Në kish, vla, motër i dashur, mik, shoqja, gjithsa jemi, në fakt, jemi të bekuar që jemi bashkë sot. Mund të rish në kish, e nuk e merë vesh kush, pak dhe për disa ko, edhe mund të fshiesh, mund të mendosh jam besimtar, po jam, aje, jam, po jam, s'jam mund të lushme, po jam, s'jam s'nuk e dim. Por para Zotit askush nuk mund të fshihet. Para ti, por gjithë janë lakurish, thot. Gjithë janë lakurish, të dukshëm, të pambulluar. Pra ne mbulojmë veten, i fusim pak sfada, flasim pak, si jemi, e zbukurojmë veten me një ide, s'merr bashkë gjona ta ban mishmash edhe të kalon matan edhe shumë mirë, s'merr bashkë gjona, pak në për pak kohë.
Para Zotit, para fjalës Zotit, ne jemi gjithë hapur, para syve ti, të hapur, zbuluar. Pra kjo fjale të hapur, të zbuluar, ka kuptimin t'jesh balë për balë, në pasyr, të balafaqohesh. Të balafaqohesh me kush jeti me të vërtet. Ta shikosh Zotin sy, ta shikosh së kur, sa i shnajder Zotit, e sa një ran e skandalit. Balë për balë, balafaqohesh. Që ose nuk beson, Krishtin dhe të përbalesh me fjallën e Zotit. Dhe i dalesh faqe për faqe, balë për balë ati. Ne tjerve, mëse vrej të runin. Të përfektes, të vërtetes përfektet Zotit. Dhe të vërtetes së ti nuk mund t'i ikim jemi të hapur për ati. E kur dalin për a fjallën e Zotit, ne kuptojnë kush është Zotit vek, e kush ne jemi për para ati. Dhe ati dhe vetëm ati ne të të mbyllë dhe të japë në llogari. Ti dhe vetëm ati ne të japë në llogari. Atëherë, për të mbyllur, atëherë, me që ja i dinë gjithë shka. Me që ja i dinë gjithë shka dhe për ati dhe dalim balafaqe, të hapur. Pse një person duhet të forcoj zemrën e ti? Pse duhet të qëndroj neutral? Pse duhet të forcoj zemrën e ti për a Zotit? Bajnë si kur zdu, kur Zotit i dinë, që danë? Kujtë rajnë vetën. Para Zotit dhe të mos besojnë Krishtin që në shpëtan. Pse? Dhe e autori në nëzit. Me që s'kemi nga t'jam bajmë pa u balafaqu. E pa dalë për para Zotit dhe fjallës ti. Atëherë, sigurohu që t'jesh në Krishtin dhe që ke marë faljën e ti e që të t'hysh në pushimin e ti për jeqin. Edhe njëherë. Tori, i letës, po në nëzit ne, me që s'kemi nga e mbajmë, dhe dalim para Zotit i dit, balafaqes, e s'ka rrug tjetër, atëherë sigurohu, sigurohu si të dalësh, sigurohu që jenë Krishtin, që ke marë faljen, që do të hysh në prehjen e ti përjeqëm. Ajo frank të vetëm në Krishtin edhe përjetë. Amen. Letë lutemi.